Presidenti Lirmeta ka kujtuar gjasht vjetorin e vizitës e Papa Franceskut në Shqipri, ndërsa ka shpëndar një video me mesajnë në ati të shejt që la gjatë vizitës në vëndin tonë, Meta ta thot se shkoha të mos i harrojmë këto porësi. Në gjash vjetorin e vizitës e ti historike në Shqipri të mos harrojmë porësi të menqora të Papa Franceskut, Shqiponjat nuk e harrojmë folem, por fluturojnë lartë. Kam parë ka të shumë të rinë, da ju lutën bajni ata në adhë u tyre dhe Shqipria të shpëtoj nga dimri demografikë të bëjmë gjithë shka që Shqiponia të qëndrojnë të kthejë në folin e tyre dhe Shqipria të ngrijet lartë ati ku e meritojnë ëndra dhe sakrifizat e Shqiptarve si një vënd pëllëcisht demokratik, i respektuar dhe me dinjitet në Europë. Duhet bërë gjithë shka për të shtuar shpresën për inin ton, sepse ku ka rini ka shpresë, tha Papa Francescu në Tiran, koha nuk për et më të kthejmë shpresën për inin dhe për të gjithë Shqiptarët. 21 shtatori i vitit 2014 shënoj vizitën e parë të Papa Franceskut në Shqipëri duke u cilësuar si një moment historik për vëndin ton, mjera Pelegrin nga të gjitha trevat shqiptare, por edhe Balkani, umblodhën e të ditë në Tiran për të marë bekimin e atit e shenjt, duke e bekuar tokën e Shqiponjave nga sheshi që mban emin e shenjtores në Tereza. Papa përcodi mesajin dajterinve për të ndërtuar një bot më të mirë, bijgjurmet e para ardhësve dhe martirve. Flëtëroni lartë, Shqiponja nuk e haron folenë. Në dy dhe ndërkomtare të pachës, ndërkohë prezidenti Lirmeta në nënvizon se pachë e qëndrueshme e kërkon sakrifica të panumër ta, jo vetëm për ta fituar, por edhe për ta mbrojtur, siel edhe mesaje e frimzuese të kardinalit, i cili kaloi 13 vite në purgjit e komunizmit. Pache, si thotë dhe shenjtoria jonë në Tereza mund të arrijet, edhe me një busqeshje, por historia nga ka mësuar se pa që e qëndruesh me kërkon sakrificat pa numërta, jo vetëm për ta fituar, por edhe për ta mbrojtur, dhe sa jo është e sigur të kur liria dhe të drejta të njëriut garantohen për mes shtetit ligjor. Sot në ditën dërkomtare të paches duhet të silë në vëmëndje disa nga mesajët të për të kardinalit Van Tjuan, i cili kaloj 13 vjetë në burgjet e komunizmit dhe gjithjetën e tia kushtoj paches në funksion të së cilës i kaloj njërzimit dhe në veçanti politikës këto porosi, aktuale në gjdo kohë. Bekuar politikani thelësisht i vetëdijshëm për rolin e vet, bekuar politikani që frymëson besim, bekuar politikani që punon për të mirën e përbashkët dhe jo interesin e vet, bekuar politikani që kryen me besnikrit patundur detyrën e besuar, që punon për unitetin, që angazhohet për realizimin e ndryshimeve rrënjësore dhe refuzon të çuajë të mirat që është e keqe, që e dëgjon popullin para gjatë dhe pas zgjedhjeve, bekuar politikani që nuk ka frikë nga e vërteta dhe nga media.